bëhet në veshë? Në veshë aty. Është një procedurë që të shpimi veshë apo tek një zonë tjetër? Të shpimi veshë. Është një procedurë që të ngjajë çipon. Në rast se fiton dhe një vath. Jo, është në nivelin e vathit, po. Fak po mbet si procedurë në mjeka punojnëset e laboratorit më të vjetra kanë qenë që e praktikonit tani që nga incipombet, por koha e hemoragjisë normale është 2-4 minut. Po zjati më shumë, çfarë tregon? Po sigurisht ka disa faza tjera në piksin e gjakut, faza 2 është faza e koagulimit që është faza më fuqishme. Këtu besoj që keni dëgjuar për faktorët e koagulimit. Edhe këtu ka dy rrugë të koagulimit, rruga... Falë, koagulimi është në piksje, si fjalë? Po, hemostaza është një termi përgjithshëm dhe këtu përfshihet edhe koagulimi. Koagulimi, në rregull. Dhe koagulimi ka një sër faktorësh, ku i pari është fibrinogjeni, protrombina e kështu me radhë. Këtu ka dy rrugë të mpikse se gjakut, ne kemi rrugën e brëndshme të koagulimit, cila është më e fuqishme, dhe në analizat e përgjithshme matet me një test që quhet APTT. Besoj, sepse janë testet të cilat përdoren për para çdo ndërhyrje kirurgjikale. Pra, për para se një pacient të bëjë ndërhyrje kirurgjikale të planifikuar, ne masim testin e APTT-s, e cila vlerëson rrugën e brendshme të koagulimit të gjakut, dhe masim dhe një test tjetër që quhet niveli protrombinës, ose inoreja në gjuhën e përgjithshme, e cila mak një rrugë tjetër që quhet rruga e jashtme koagulimit.